provokative. Po pysim, shikust, so parti i ke ndru edhe qysh të pritën këtë parti? Kjo është partia ime, atje ku isha të bëdi, ata e trahtuan idealin e luftës, prandaj unë vazhdova rrugën time, ata devijuan. Po, veç, so veç BDI që të ka trahtu, ki orde një tjetër edhe të demokracia e re? Demokracinë e re mbili kryetari i saj dhe unë nuk isha fajtor ati. Nuk, ata nuk trahtuna? Ata e mbilën partinë, ashtu vendosën, dhe vazhdova me rrugëtimin tim. Unë sot jam ati ku isha edhe në kone e BDI-s, po ata i trahtuan idealet dhe nuk isha vend më ati, sepse në vend të atyre të cilët e bën luftën dhe formuan BDI-n, u ofruan njerës, si që është edhe zonja Arifi, e cila sot, të cilën sot e përkraj dhe vëmëroj dhe lësë dhe më. Kalëzëm, zëtëni, Kalëzëmi, më fund, që shë ki planet për 4 vjetë, cilën partije? Për këto 4 vite do të përkushtohen qytetarëve të Tovës dhe gjithë ata cilët i kam premtuar do të realizohen. Ja, mas 4 vjetëve, a je me Besën a me na 1-3? Besa është e imja, dhe sepse jam me Besë. A këtu e shëf, treta e vërteta, okej, seriosisht e ka vapsh.